Shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Fakte. Do ta kem një temë me një njeri të veçantë. Tema pothuaj është e njëjtë, por këtij i shtohen disa fjalë në temë. Do të flasim për LDK-n Ibrahim Rugovën dhe Adem Jasharin në periudhën 1989 1990. Do të flasim me një njeri shumë të veçantë, me një njeri të devotshëm, me një njeri shumë të dashur. Dura me pranu me një miktimin shumë të afërt. Skender Zoga ju lind më 15 janar 1950 në Ladroc të komunës Malisheves. Ka mbaruar studimet për gjuhë dhe letërsi shqipe në Prishtinë. Punën e ka nisur si mësimdhënës i gjuhës shqipe në shkollën fillore të Cerralukës dhe në gjimnazin e Malisheves. Dërsa pas kësaj, i përkushtohet gazetarisë dhe ka punuar gazetar e redaktor në gazetën e studentëve Bota e Re, në të përditshëm Rilindja, në revista Ushtarake dhe Bota Sot. Krahas gazetarisë merret edhe me publicistik e letërsi dhe është autor i dikon mbi 18 librave. Që nga demonstratat e vitit 1968, është vazhdimisht i implikuar në lëvizjet politike të grupeve intelektuale djathtiste. Jo rastisht, prandaj është veteran i lidhjes demokratike të Kosovës, themeluesi dhe kryetari degës së fush Kosovës, por kjo veçohet sepse është edhe kryetar i degës së parë të formuar në fush Kosovë. Me bekimin e presidentit Rugova, ka qenë përfaqësues i zyrës së Republikës së Kosovës në Tiranë. Më vonë këshilltar për informim i ministrit të mbrojtjes së Republikës së Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqit. Ndërsa pas përfundimit të luftës, në zgjedhjet e para të lira dhe demokratike të kohës zgjidhet dy mandate radhazi, kryetari komunës së fush Kosovës. Karrierën politike e ka mbyllën vitin 2010 si këshilltar politik në Ministrinë e Pushtetit Lokal të Republikës së Kosovës në Prishtinë. Jeton në fush Kosovë dhe ushtron punën e tij profesionale si shkrimtar i lirë dhe publicist i pavarur. Do ta komentojmë bashkëbisedimin me Skender Zogajn. Koxha me dëshirë dhe me gatishmëri kam punue dhe veprue që audiencës t'ja dhojmë një bashkë bisedim ku artikulon një njëri me lëçk të zemrës, një intelektual i cili artikulon nga zemra, a ishtë i gjikuar të vlerësohet lartë nga publiku. Le ta shohim bashkë bisedimin me Skender Zogajn. Për herë të parë fizikisht, kur e këta kuj Ibrahim Rugova? Po, kanë qenë vitet 1972, kur Zoti Rugova ishte angazhuar në botimet studentore, Bota e Re dhe Ditoria, revista Ditoria. Dhe është koha kur unë si student kisha filluar të bëj shkrimet e para dhe normalisht Bota e Re atëherë ishte një organ i studentëve në cilën ishim të gjithë orientuar. Mund mbetit një detaj i vogël dhe shumë i rëndësishëm, sepse më vonë ndodhi që në vitin 83 botoj librin e parë dhe ta kisha recenzent librit. Libri shkoi për botim, ishte 2-3 ditë që kur duhet futi shtyp dhe takona me të, më thotë, nxjerr një bllok nga xhepi të vogël dhe e nxjerr, më thotë, këtu e keni një fjalë të cilën unë të kisha preferuar që të shkosh ta bësh një fusnotë. Ishte fjala rrithet që ne përdorim në pjesën e llapushës për korupës, është fjala për krashpërohet. Dhe më thotë, është fjala pak e rrallë, një pjesë e madhe lexuesën mund të mos e dinë, kështu që shko bëra një fusnotë edhe le të jetë më komplet. Dhe shumë knasi, shkoa dhe bëra dhe e kam edhe se dhe kse ditë dhurat shumë të shtrajt edhe e quaj fusnotën e Ibrahim Rugovës në librin tim të parë. Kam pasur fatin e madhë që në këto gazeta, në gazetën Bota e Re, më vonë, vitin 74, tisha unë redaktori i gazetës, në një farforme, thamë, të tjetë kjo një përshtypje ime subjektive që ndjehem shumë i krenar dhe i nderuar që ndjek një traditë hershme edhe letrare me Zotin Rugova, që më vonë do ta kisha edhe i dorin shpirtëror. Ai ka taku një kryusit me Lon Krimtarin me danë veprim? Rrethonat në cilat ishte Kosova viteve 74, 78, deri në 81, kujtoj që ka determinuar rrugën e më vonshme.
intelektualizmi në Kosovë ishte pikrisht e shkrimtarët e gazetarët të një elitë e cila kishte guximin që të thoshte edhe mendimet ndryshe. Tradhtia e Rogovës është më e mrekullueshme që ka ndodhur në atë kohë, sepse shkrimtarët ishin shumë të apasionuar për punën e tyre, po u mungon të qadra, aty në duhej tash një mbulesë. Dhe unë kujtoj që pikrisht akti i jashtëzakonshëm i krijuesit më të madh të asaj kohe, ose të paktën më atij që shihet që ishte, do të ishte një figurë shumë e madhe letrare, kishte dhënë rezultatet e tij, kishte më krijimtarin e dokumentuar, ishte me konsideratat e larta, më thonë, të rrethëve të atyre qarqeve letrare të atyreshme. Pikrisht, kjo e tregoj madhështinë sepse lani veprimtari për të na mbuluar në të tjerëve. Dhe opinioni e dinë se çfarë ndodhi pastaj kur kryetari i lidhjes shkrimtarëve të Kosovës në bisedat e para, cilat ishin epoka që po krijonte Ibrahim Rogova, sepse në fakt në Kosovë të gjithë intelektualët morën guximin e jashtëzakonshëm që të forcohen edhe më shumë në shkrimet e tyre, pikrisht nga kandi tjetër i Ibrahim Rogovës që la krijimtarin, po morën një armë tjetër të fortë të mbrojtjes së krijuesve. Ta theksoj vetëm këtu që prapë është një lënie madhështore, është një detaj që unë mbaj mend në rilindje nga Musa Ramadani, sepse ndër punimet e fundit recensionale ose edhe një shkrimi ka qenë për Musa Ramadani, nuk më kujtohet cili ka qenë libër, po e di recensionin në cilën thotë. Prapërsisht po parafrazoj që këtu e lë në një performë krijimtarin dhe është recensioni i fundit që i bëhet një krijuesi nga kur tërhiqet nga letërsia kushtimisht sepse do të merret edhe matutje me leximin e të tjerë, po është edhe një lënie madhështore e atij shkrimit në mënyrën më të vetëdijshme, po e lë këtë punë për të marrë një punë tjetër më të madhe. Mund të them që edhe kjo është një element i fuqishëm që ne që kemi pasur rastin ta njohim ose krijuesve që kemi qenë në performe të lidhur me interesa të caktuara, përfituese nga ajo figurë, të jemi krenar sepse gjithçka kujtohet që e ka bërë, pse ai ka dashur ta bëjë dhe pse është dashur ta bëjë. A mund të quhet kjo një traditë jo shumë e vonshme e një kontinuiteti vetë të lëvizjes së linjës kombëtare ku pse bash bota letrare, bota kulturore, do të ketë barën kryesore të veprimet në politikë në momentet në ndryshme historike. Apo është një rokje, një shtafete të lindazve të mahershëm dhe për cilja e projektit kombëtar dhe kërkesave politike për të drejta natyrore të shqiptarëve. Shumë bukur e theksua tre lindjen kombëtare. E gjithë kjo klasë e re intelektuale që përkryojnë Kosovë ishte në ndikimin e fuqishëm tre lindjes. Të gjithë ne kishim i dalë ata burat në dhaj tre lindjes. Të gjithë ne përpiqeshim të ishim njëri prej tyre. Ne, unë them që në këtë pikë ka pas një rol të jashtëzakonshëm gazeta Rilindja, sepse aty ishin të grumbulluar prapësisht gjithë talentet e letërsisë, dhe kjo është element i ditur që Rilindja me grupin e gazetarëve dhe të shkrimtarëve që ishin të angazhuar brenda pallatit shtypit, ishin ata që po e përpunonin ide të reja. Në fakt, të gjithë këta përgatiteshin edhe për diçka tjetër. Kujtoj që ka qenë një farë borgjë moral i shprehjes së një guximi, dalës nga Ljubozhga atëherë. Të gjithë këta nuk besoj që ndonjëri prej tyre ka qenë shumë i përgatitur për një punë të tillë, por kanë qenë shumë përgatitur për sakrifica të mëdha. Dhe unë e kujtoj për shembull apelin e 215-ve, i cili në fakt në momentin kur është thënë se vy një zonë e maj akorduar, na vy një letër ku zëri intelektualëve të duaj, të gjithë ne kemi vrapuar për të nënshkruar. Edhe gjithë ne jemi shumë krenarë që kemi nënshkruar atë dokument. Pasti, unë do të kujtoj me shumë krenari, rastin kur në Rilindje u morë iniciativa për ikje nga lidha komunizmit Jugoslavisë, sepse ta shtuat në format ndryshme, jo kemi qenë, s'kemi qenë antarë të komunizmit, kemi qenë të gjithë shumica dërmuse e gazetarëve të Rilindjes, sepse ka qenë kusht pune, nëse nuk ishe antar i listës komunizmit, do më thonë të ishe i privuar nga mundësia për të ndjekë ngjarjet. Mirë po në mënyrën unanime, ndodhi shkapërderdhja e asaj partie dhe u dha dorëheqja kolektive e asaj gazete. E krejt kjo, them që ishte një frym e një gatishmënie për të bërë diçka të madhe për rrethonat dhe për kohën dhe për të ikë nga ajo situatë, për të transformuar. Takimet e para, dhe me thonë, të intelektualve me edhe frymë opozitare që populloj të krijoj, ishte shumë tërheqëse dhe normalisht që shumicës për nesh në të rishte më shumë se puna e përdiqme. Sepse punën e përdiqme që bënim ka pas të bëjë edhe me familjen, bajtën e familjes, dërsa kjo ishte tash ajo ideja që i kishim të gjithë më shehur.
Se është kështu, unë do të përmend edhe një fakt, sepse në Rilindja, po e zëm, kanë dalur në katër antarët kryesisë së partë Lidhje Demokratike të Kosovës, si Supo Gjovi, Mehmet Kraj, Ibrahim Berisha, Gjamal Mustafa, edhe dy kryetarë degësh, Ramadan Muslimi dhe unë në fushë Kosovë, 6 vetë të një rrethi tepër të ngushtë të zyreve mbrenda Rilindjes. Do të thotë, përpjekja për të sakrifikuar diçka vogël për diçka më të madhe ka qenë ajo që ishte tek ne. Cila do të ishte kjo madhja, nuk e di, po avantuara më vonshme tregoj që kishim qenë rrugë mirë. A keni pas dilema ndonjëherë që ju po aktivizoni në një parti politik? Absolutisht jo. Të gjithë ne kemi dashur që përgjigjemi një zëri të kohës i cili frymonte diçka të re dhe absolutisht ishte diçka një thirrje historike kjo. Sepse ne kishim nevojë për të dalur nga Lëvoshk. Unë do ta kujtoj edhe një personalitet transition, Maksut Shehun, i cili në atë kohë ishte kryeredaktor i Rilindjes dhe në një parforme ishte simboli i kohës, i zyrtarës. Kur u shkrua letra e parë që jepshim dorëheqje nga lidha komunistëve e gustavistëve, nuk e pranonim si tonën, kishim vendosur. Më rastisi pikrisht mua që atë letër të shkruar t'ja dërgoj. I shkoa me prigën më të madhe të mëshme, gjë që ka thonë edhe vetë Maksut Shehu pastaj në emisionet ndryshme televizive, i bindun që, jo që nuk do të nënshkrunte, po do të kishte vretjet e ti të mëdha, do të mëhonte dik, por prejme ishte se ne duaj, me gjithat e ta informonim, se ishte shefi kryesor i gazetës, dhe të vakten leta dente që ne jem të shku dikun tjetër. Dhe adi shpa ndodhi, në zori Sledovsin, edhe nënshkruj, duka thanë, e vladet e me pas ka nënshkruar, edhe është sot e kësë ditë në nëshkrimi Maksut Shehut në atë letër. Aty në fakt u po që më nuk ishë punë partishë, më nuk ishë po ishë punë idesh, duhet ecej për para dhe Lidha Demokratike Kosovës, ku nuk e di kush guzon të thotë sot se ka pas erë partije, kura ishte një levizje gjatë populore. Lidha Demokratike Kosovës, më në them që vitet e para, jo, po në vazhdimësi është përpjekur që tjetë si e tijë, pa mërësirë që rëthonat, pas të është dartë mu e qenë partije mirëfiltet të tjera. Si, edhe sot e kësa ditë, dhe me thonë, ndjeka tradit. Në pytjen matë vrashtë që dikush ja bënd të rrugohës, kur prite i pejtimi, i shpërthema i thotë, ne jemi këto dhe popënojë. Edhe ju personalisht keni organizuar jetën, kulturën, shëndetësin, arsimin, solidaritetin. Qysha keni arritë a kjo kujtesë? Po, onë kam pasë fatin e jashtë zakonshëm që t'jem në mesin e grupit iniciator të njerëzve të asaj kohë, gjithçka ishte dukshme. Themelimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës me 23 dhjetor, më thonë ishte një vendim e mbajmë edhe sot e sot në të gjithë ne, ishte një nxitje jashtëzakonshme e mobilizimit të gjithëve. 23 dhjetor ndodhi themelimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, po për një herësh mra pasaj shije se duhet vazhdojmë atë tjetë, sepse qendra krijoi një bërtham, po ajo bërtham do duhet dilte nga Prishtina. Duke qenë afër njerëzve, do të thonë duke qenë i kyçur, sepse fundja kjo nuk prishku gjë punë që të them se do të më them në themelusin, në ndërtuarët e mundshëm sepse kisha dhënë kontributin tim. Atëherë vrapova që megjithatë me që kisha banimin në fushë Kosovë që përhap këtë ide në fushë Kosovë. Dhe unë jam shumë mirënjohës dy personaliteteve në mënyrë të veçantë, thoj Suf Bogjovit dhe Gjamal Mustafës, cilët si shokt mirë, si njerëz që isha në komunikim të vazhdueshëm, ishin të interesuar që kjo frym të bartë, dhe unë mora përsi për të ashajt për shikojmë në fushë Kosovë që për mund të ndodhë. Gjeta atje një ga dëshmëni të jashtë zakonshme edhe së në terenin, edhe pse toj aty nuk e një kësha fort mirë, po ndodhë që me 6 janar, ne ta kishim bërthamë në partë Lidhjes Demokratike të Kosovës në fushë Kosovë për themelimin e degës. Ajo bërthamë, mërënda, në 15 janar, arritë të rezultoj, të kryoj edhe degën e parë të Lidhjes Demokratike në Kosovë. Ka qenë një gjendje jo për të këndshme, më thonë për të gjithë ne, një shqetësimi jashtëzakonshëm edhe tonë që rastisa tjesha i pari i asaj degë, kryetari degës, sepse në vendin ku ishim ne të vendosën, si Lidhje Demokratike, ku bëm një për zyret bogër, 100 metra, largë në eshë, po në vijit dokshme, ishte edhe bozhuri i asaj kohë, që ishte të meri i jashtëzakonshëm, absolutisht ishte te për shqetsu, sepse pritëshim që aty do tjetë kundështimi i pari i fuqishëm. Edhe në qendër, në thonë antarët i kryesis, me një parforme, kër fillova të kontaktojnë nga fushë Kosova, më sugjeronin të gjithë që t'jem i kursim. Do t'a kujtoj edhe dëshirën ti me thonë drejten që t'ofrona pak të e bërmërgova, që t'i them që qenin në fushë Kosova të tjera, ka qenë nëse nuk gabojnë, dhe ditë që në partë asaj, edhe pa asë një emocion veçantë,
Po, në fund, kur ndava të arqe, atje në fushë Kosovë, ka pak me kujdes të gjëra bënë. Qështë e vërteta, atë të rejtë që vrejtës e mora, nuk e di, një mbranda vetë vetës, një diska shumë një thirët veçanë, edhe shkova dhe për njërësh e kryova zyrën, e vendosëm një portret e Ibrahim Rugovës në zyrën, vendosëm një tavolinë vogën, një makinë, edhe ja fillum e funksionu. Si. E vërteta ishte që ne dëshërënim, shohim, së provojim që parë pëndohet, se mora për si, më gjithat e ta kem një farë eksperimentit vogën. Dua më vonë, në konferencën për shtyp, zoti Rugova, atëherë është personi vetëm që na informante edhe ne, sepse edhe ne vinim në të mbledhëm me pas çfarë thotë Ibrahim Rugova, çfarë thotë presidenti që të shkonim terren, theksoj çështën e fushë Kosovës, të hapjes së zyrës, dhe tha, po stirë se tash ne do të shtrinjemi të gjithë Kosovën, do t'i kemi edhe zyrat tona e të tjera. Dhe çështë e vërteta, ndodhi kjo, sepse zyrat shpërthyen në anën e banë Kosovës. I mbetet krenaria fushë Kosovës, jo Skënder Zogat si kryetari sa i parë, po për kundrësit, sepse qytetarët e fushë Kosovës ka qenë të jashtë të zakonshëm për gjitha aksionet të mundshme. Aty është darë vetëm edhe një ide dhe ideja ka shku dhe rinë fond. Ne kemi themeluar dhe qeverinë e parë komunale, qeveri e paguar bilet, tërë është nga qytetarët. Qytetarët i kanë kryu rogat e antarëve të qeverisë e fushë Kosovës. Koincidoj që pas taj t'jemi edhe në kryt disa aksione, varsimi, qështet socialet e tjera. Ka qenë mjaft në zitës edhe për mu, edhe besoj që edhe për rrethin, sepse në qendrat ndryshme, me thonë, fushë Kosova filloj të përdore që një modelive i mirë, dhe ne, nëse kemi arrit me bëndë dishka të bukur në funksion të asajt, me thonë, ndihemi mirë. Mas ka që vitesh, them se fushë Kosova është një pjesë, jo tha ta për kryet qendës, ka qenë një motër e mirë e Prishtinës, sepse për aqë sa është dashë të japë një qendrë me eksperimentet bolla, i ka kontribuar edhe qendrës për të marrë aksionet pas të në vend në rëshmet Kosovës. Të premte të kryetarët ishet në orën 11. 10 Rugova kështë konferencën për shtypë 11, me do fletë, me do fletore, me do lapca. Qa shkru ishit s'kenë në ato takimet që i kishit me delë? Po, ato mledhe kanë qenë mledhe në cilat kryetarët e deve kanë raportuar për gjendjen e terren. Në një të gjithë ne kemi raportuar për situatën, për aksionet që kemi ndërmarrë, për problemet cilat i kemi, për kërkesat e caktuara, do të thënë nga qendra, se çfarë duhet bëhet, po ç'është e vërteta. Në thellë të krejt këtyre ka qenë që ne kryetarët më ardhmë informu me gjithatë me pa se çfarë do të duhet bënim. Do të thënë atëherë është presidenti Rugova, kryetari i Listës Demokratike të Kosovës, me një maturi të jashtëzakonshme ndaj të ndonjë përgjigje të vogël, më shumë jo shumë direkte sa ma shumë edukative për sjellje të caktuara, edhe normalisht jepe edhe korniza kryesore edhe e preokupimeve në qendër, do të thonë, çfarë është ka bën kryesia qendrore dhe cilat janë orientimet më të tjeshme. Do të thonë, prapësisht për kështë skandale në Përdeg, raportoheshin për se nisi policia atër me maltratu njerëzit për printarit me ndjekët e tjera, atër me rënë konstruksione që me një maturi, dhe me thonë aksionet nga herë kaluen pak shumë edhe të mshehun, të jenë pak ma ilegale, sepse nuk është krejt, me thonë, ndeshja gjoks a gjoks, sepse e do të ishte e rrezikshme dhe mund të frenën të masat e gjërat qytetarve. Pra, na kemi raportuar edhe nëse ka pas diçka të veçantë, kemi marrë edhe udhëzime të caktuara nga presidenti që si të veprohet në vende të caktuara. Thash, fushë Kosova njëherë ka qenë me vërejtje që të mos ngutini, mos në eksplodoj punës e edhe ishte afër Prishtinës, po të eksplodon të diçka të më thonë, mirë po, kishtim edhe, kanë qenë edhe komunat e largëta, dhe më thonë që kanë qenë në presion të jashtëzakonshëm, po e marrë, për shkak të komunën e Sharrit, e cila ishte buzëkupinit edhe atëherë ishte një problem i gjithë neve që të dim se çfarë duhet me bëhet atje, sepse kishte deg që nxitonin për të treguar dhe bënin gabime, do të thonë gabimet ishin fatale për të gjithë ne. Kemi marrë konstruksione, po edhe kemi informu për kryetarin, për punën, për gjendën që kemi në Përdeg. Unë mendoj që ajo ka qenë mendikim edhe për konferencat për shtyp, sepse shumë çka nga ajo që është thonë ose që mi marrë vesh në ato takimet me kryetarët e degve, kryetari Rugova atëherë ka qenë shumë konsenz, ka qenë shumë me 2-3 fjali, po ata që kanë qenë mbledhë, domethënë kanë po që diçka edhe ne jemi ka kontribuojmë te kryetari për opinionin e gjerë dhe për gazetarët. Pra pse është kjo, domethënë, bile mes ju përmendën shkresat, ne kemi qenë se është përmendë edhe kjo është thonë, ne kemi qenë shumë
privuar nga e drejta për shkesës, jo për tjetër, sepse kemi qenë të dëshmë që duhet me lënë dokumente dëshmi, po dëshmit kanë qenë shumë të rrezikshme nëse kalonë në përdor të caktuar. Kështu që mi pritim shumë çka të marrim edhe me mend, jo ta shkruajmë. Do thonë nuk kanë pasur shumë detyra me shkrim në përdeg. Skënder sekretar degë, a ke pas memorandum në shkrim zvulët degës? Po. Ajo, në fund të janarit, po, kam pas vullën, kam pas me mërandomin, i kam nënshkruje dokumentit të sektume, i kam nënshkruje dhe i kam vullos librezat, më thonë edhe sot dhe kësit dit jam shumë krenarë, sepse ka njerës që ende ruajnë atë librez lisë demokratike që i kam nënshkruja ronë, ose edhe ma e bukra, që kanë qenë qendra në thasë, një numër të kufizuar, bile zotë Adnan Merovci, njerë i pranishëm, Në gjitha proceset afër rrugovës, ngaj, kam marrë për shembull konstitucion që mund një sasit librezave me nënshkrim të presidentit, kryetarit, që mund të japim njerëzve të zgjedhur në teren, që kanë qenë dhurata më shtrajt që kemi ujtë me bo. Edhe di që jënë përpjekur të bëjnë numër sa më të madhë të aty në të thëmë, si kanë qenë ka dhe 15, me bo pak më shumë. Po, kemi përdorë, në thonë, mënyrë të plotë, për gjithë dokumentacionin, vullat, memorandumin e Ligës Demokratike të Degës, në formë më të rregullt. Dhe kjo lidhje demokratike që regjimin serb në Kosovë nuk e njehte. Në letër e LDK-s, a ka mujtë me qenë një referencë? Për personat që kanë ikur nga Kosova, që kanë qenë shumë të rrezikuar dhe që ne kemi preferuar se janë të rrezikuar, kam 4-5 raste që kam nënshkruar, kam dhënë referenca të tilla për aty në persona dhe ata më të letër kanë bërë punë. Më shumë këto shkresa i kam bërë në për zyrat tona jashtë, për shembull në Gjermani e të tjera ku kanë qenë, për i kam preferuar njerëz vetan atje, në mënyrë që më urrit kontrolli i njerëzve dhe më qenë seriozitetin nivelin e duhur. E dyta, ka qenë një dëshirë që ne të mos dalim shumë mbi qendrën. Kjo ka qenë, domethënë, ajo që edhe të kanë ndaluar, se fundi edhe ato dokumente, unë jam përpjekur që ti deponoj kopjet e tyre edhe në qendër, që di qendra se çfarë po bëj, që të jem transparent me qendrën dhe ta kam aprovimin e tyre nesër. Domethënë, po unë mendoj që ato nuk kanë mbetur pa ndikim, kanë qenë me ndikim. Ka pas njerëz që ka ardhur me halle, po i marr dy ekstremet që kanë qenë. Një ka qenë, ka ardhur njëri dhe ka kërkuar ndihmë sepse ju kishte smur lopa. Mirë, po ka pas edhe njerëz që kanë ardhur me idenë e qlirimit dhe Republikës Kosovës, realizimit, si kam rrit lë dhe këja, me i menagju qëto situatat. Krejt, filozofia kësa është që ne kemi qenë shumë transparente dhe mi përpjekur që të mos e gënjejmë, mos e thejni asë një fjallë pa mbules, që t'i ofrojmë ju a thatë bukur, që t'i lejojmë rëpimet nga ma absurde, sepse edhe koha në rëthonat kanë qenë shumë absurde. Njerëzit kanë pasë nevoj me u drejtu dikon, me shprej halët e ty në dikon dhe fakten me ditën dikush halën e tyne. Vetë lejimi i zbrazës tyne halëve në një vend caktum ka qenë ngushëllues për qytetarët. Njën këta gjëra, më thonë, absurdet nga matë nërshmet i kemi pasur edhe në degën e Fushkësovës, më thonë se njërëzit ka nërë për gjithë shka dhe jemi përpjekur që t'i presim mirë, që t'i marrim halët e tyne, që është e vërteta, t'i japim edhe shprej se që rëtonat, por dhe të bëndë edhe kjo nesër mas nesër, më thonë, një parforme, kemi përpjek me shpërnda frimën optimiste, gjithmonë me rëtonat shumë vështirat cilat do të nërojnë. Ose për shumë unë e thëmë, ka posën në takimet me qytetarët, për shumë ka posën edhe defetist caktuar që kjo së është kërkoni, kjo e njësë, atjera, atjera, edhe ka pas pastaj të tjerë që në janë përpjek me gjithë një parme. Hajde, tregona qëfar për ndodhë. Unë vetë, se ndër zoga, i ndodhën halë caktuar, në momentet caktume, ishte vetë mja përgjigje. Ata që dyshojnë nga kjo punë ka që shajtë, me ta s'kom shkaj përgjigjem, ata do të me ditë vetë. Po shetnin do të kryem nëse jemi bashkë, jo se kura ideali atje në fond që po përpiqet me thonë që s'ka ku gjopi kësaj punë, sepse nëse nuk ka gjopi kësaj punë, ne kemi pas atë punën tjetë. Me thonë, prapës gjithë kanë qenë dhe ligjeratat të këtila të përgjeshme. Po, unë me ndoj që qendra funksionoj mirë atërë, sepse kryoj një sasi të mjetëve për të ndihma sociale, filloj në e morën problemin për shumë të njerëzve që përzinjëshin nga puna, edhe nuk ishte efekti vogël, ishte efekti jashtëzakonshëm, na fillu me lëvizë si qeverisje paralele. Në arsim, hapëm shkollat, në kulturë nuk u ndalë asë njëherë, e kujtoj me nostalgjinë matë jashtëzakonshme kur u ndalë festivali teatrove të Kosovës, në Ferizaj, që mohaj, edhe ne vendosëm me mojtë në fushë Kosovë, fshatin Lismir. Për 7 net, radhazi, shfaqet matë mira të Kosovës, erdhen u shfaqen, edhe dolen
Si në formën, sikur organizoheshin festivale të tjera, normalisht në rrethana shef te për modeste, ama më majtë. Kjo ishte ajo që njerëzit me qëfilur me pa një dritë dikon. Edhe të gjithë u futën shërbim në saj. Unë mendoj që këtu ka qenë një spontanitet gjithë popullor, po edhe ne keshim një përboj mrapa, më thonë përboj që ishim ikë prej saj dhe shije që mua këthe mrapa s'ka. Më thonë gjithë shka, në atë anë ishte mbyllën dhe ishte vetë një shpresë që të cipër para. Në kushte robërie, Lira Demokratike Kosovës me qytetarët e vetë dhe me antarët e vetë ka shkëlqy. Qysh ka shkëlqy? Më thonë, e ka rujt plëtsisht identitetin e vetë dhe matë identitet është klasifiku dhe është qmu në gjithë botën. Fundi, fundi, lideri yn ka qeni pa kontestushëm prej Amerikës e deri në Marishev. Në Tiranë kam shkuar me 24 shkort 1993 dhe të një hesërmen, heq ma shumë, në zyre, atër është ka qenë zyre në vendose në Muzeun Kombëtar në Tiranë, ka ardhur atë mjashari, si gjithmonë, se kështë e pas vizita shpeshtë, më thëmë me të krajë më të tja, dhe ka qenë një njoftim njaft interesant, sepse me të krajë, më thëmë të e ditë që nësi shë atakuar në njerë me Adem Jasharin, po e thëtë, Adem Jasharit, jo mu, ka arë edhe një ishtirë nga Kosova. Dhe po më shikon unë atër një 15 kg shë njeri, më shikon e thënë, kohë që kjo ishtirë, thënë, dhe se di kush po, mos me gjatë me temën, e kam mi përshëndetje, mi përqapuar, mi njoftuar, dhe Adem Jashari ka ardhur pastaj them kushtimisht për çdo ditë në përfaqësinë të Kosovës. Nuk është zgjatje shumë, sepse thëmë ishte shkurti, në mars me u paralemru vizita e Zotit Rugova në Tiranë, morëm vesh, dhe Adem Jashari në përfaqësie ka prezentuar kërkesën e parë që du mu taku. Me pak, kjo du me pa, është shumë rëndësishme me të thuhet edhe këta, se ai Ibrahim Rugovën e quante komandantin tim, bile ka thonë me gojnë e ti që unë jam ushtar i komandantit Ibrahim Rugova. Ishtë interesimi ti për të takuar me Ibrahim Rugovën. Unë e kam qenë atër punëtor në demës i përfaqësisë Kosovës. Dy ditë, para se me ardhë kryetari në Tiranë, sistemimin para fotografisë dhe me thonë e ka bërë Adnan Merovci, sepse në kurimim shkua tjetë me Mehmet Kraja dhe Adnan Merovci, ka qenë ata që e kanë regulluar të më thonë, po të mësisht edhe aprovimi tyre në ajo fotografi nuk në ndatë dhe ma të personajë atës. Në atë kohë, me thonë, kompetentet e dinë, se kanë pas takime shumë atë në dhasë e onë, kanë ditën ma në thellësi bile problemet, Adnan Merovci, a jam edhe ma informacionet që kam pasër ma vëndë, me thonë, ka qenë në rjedha shumë atërshme, se me atë që nga shkolla e mesme e tjera, ose Nik Gjeloshi, i cili ma vonë më ka të reguar se ka qenë informuar se Adem Jashari o përpjekën edhe nga qeveria qendrora atje me pasën me kryu lidhën, qeveria i ka thonë Adnan Merovcit e tjera, ka qenë këtu këtë një tërsi e njerëzve që kanë qenë të informuar dhe që Adem Jashari o dashë me qenë aty. Këtë të po e themë, për ta argumentu vetëm këte kandin që unë e kom pëmëse, sepse takimi ka qenë shumë i përzemërt, qëndrimi ndaj Adem Jasharit ka qenë i përzemërt, se njerëzit kompetent aso e kohë Ibrahim Rugova dhe për cilë që ti, sot zyrtar më atë nartë në atë shëqëni të Ibrahim Rugovës, nuk kam pasën, kërësia nuk kam mujtë marë në Tiranë, po ka ardhën në Merovci, kanë qenë me ndikim të fuqishëm edhe për caktimin e vendeve caktuar në atë fotografi. Me thonë fotografia nuk është bërë rasisht, nuk ka qenë rasisht. Adem Jashari dënë të shtetin, pra dënë të presidentin dhe konsideran të si komandantin suprem. Normalisht se komandantin suprem i dënë të ushtarët e vetë dhe i kështë afrëve dhe vetës. Kështë që fotografia sa do që duke të rasishme, nuk është rasishme, po është shumë e qëllimshme edhe nga pozita pasta e udhëhecit të zyres në Tiran, e di që ka pasën edhe takime, ka pasën edhe mërveshti, ka pasën edhe të barti mesajës, me thonë nga stafi i Ibrahim Rugova, si nuk besoj direkt nështë, po nga stafi po, me Adem Jasharin dhe e Adem Jasharit me stafin. Këto kam bindin e thellë që kanë ekzistuar to, dhe unë me ndoj që dëshmitarët, ose bartës e takterët kërësorët, do të thonë të qytetarët, dhe ne, strukturat caktuarët që kemi qenë atërën, do të jemi ma dëmenshme dhe ma pak dyshuse, sepse shumë qka që është ndodhë, që ka ndodhë, nuk ka qenë në mundshme të spjegot në atë kodë. Strukturat jenë kryu edhe me urdhëresa, edhe me takime, edhe me marveshte, qëllët i kanë pasin detyra të caktu me njërësit. Se ka qenë Adem Jashari në Tiranë? Adem Jashari në Tiranë ka qenë mas ushtrimeve, dy grupeve caktuar që i në ushtruar në kazermat e caktuame në Shqipni, ka qenë në me lejen e qendrës, ka qenë në mikqyret plot, sepse
nuk ka zgjatur shumë dhe unë kam qenë përfaqësues i Kosovës dhe unë jam ai që kam kryer obligimet e caktuara nga përfaqësia në kazermat me ushtrinë shqiptare në Shqipni, ku djemë tonë kanë ushtruar. Edhe meshari ka ushtru, dijen, edhe ushtruesit dijen edhe ndikimet, edhe dhe me thonë ka fundi marsit pastaj është kthy edhe dijet për primtaria e ti pastaj deri në fundin legendar të ti. Me thonë, këto kanë qenë, nështë këto është randit të tuet edhe diçka se shumë është polën, Ibrahim Rugova nuk e ka desh luftën, nuk e ka desh të tjerë, dhe të pakti që ushtarët djemtarë nuk kanë mujtë me ushtru në Shqipni në njërë të egrë, në shreft, po kanë qenë me leje një dikujt, e jo leje dikujt nuk o marë pej përpasis, nuk o marë pej njerëzve trivial, nuk është marë nga kolorit, po është marë nga një kulmë, dëshmon se gjithçka ka qenë në marrëveshjet plota. Sikurse që do rezultoj më vonë, Ministria e Mbrojtjes, një mekanizëm i jashtëzakonshëm ku përfshin gjithë eprorët ushtarak, gjithë profesionistët, ku krijohet një ministri, ku krijohet një ministër, kolonel Ahmet Krasniqi, në formën më legale të mundshme, në formën më institucionale të mundshme, me shtab, me objekte, me roja, me sistematizim të plot, strukturim të plot të strukturave ushtarake, ku asnjë njeri nuk ka mundur të futet pa pas detyrën e vetë caktume, para caktume, përshkrume dhe me pasohet nëse nuk e realizën detyrat e veta. Po thëmë se kam qenë e përfshim edhe në ato struktura pa këshum, me thonë ka qenë e vështirë me leviz, sepse ke pas detyra rregullta për cilat ke partë për gjithësit plot. Krejt kjo, dhe me thonë, shohë dhe një kontinuitet, me thonë, nga Demian Shari, ma që jemi të tema Demian Shari, dhe deri të krijimi i ministrisë, i cili, krejt kjo, levizje, krejt kjo punë, nuk është bërë, pse dikush ose grupet caktume kanë ndeshë me bërë. Po përkundrazi ka qenë pyetje. Institucionet dhe ky institucion në Kosovë ose gjithë institucionet e NATO në Kosovë nuk kanë mundur të funksionojnë pa presidentin Ibrahim Rugova, që ishte personi kryesor ose më përgjegjësi ose tem, jo më përgjegjësi, po përgjegjësi i vetëm dhe kryesor i krejt tyre lëvizjeve. Ju më vonë të ishit përfaqësues i zyrës. Ata të keni kryer disa detyrime ndaj këtyre që kanë ushtruar. A bën me ditë më saktësisht çka? Po si. Një pjesë e madhe e tribe tanë, ma që kanë ushtruar në të kampet, mbeten në Shqipni. Në Kosovë nuk ishte kohë që mund binin. Në botën e jashtë, në nuk mund shumë të kalonë, dhe përfaqësia tërë ka pas marrë një farë obligimi material për mbajtjen e tyre. Unë kam dëshmi të caktume dhe sot e kësa ditë mund të dëshmojmë se njerëzit caktume kanë ardhe kanë marrë, kanë 150 marka në mujt për ushqim, për strehimet e tjera, dhe me thonë kemi marrë obligimet e tila. Kemi paguar edhe kazermat ku kanë ushtruar. Do thonë ne kemi pas edhe obligimet e tjera, pagesash për ushqimin, për disa nga trajnimet e tjera që kanë qenë aty ose edhe të kuadrove. Unë nuk e di tash mirë specifike, por e di shumët që i kemi dhënë të mjeteve për shërbimet që është dashur të bëjmë ato kazerma. Po kryesorja gjatë gjithë kohës sime ka qenë që të përkujdesem për djemtar që janë në Tiranë, që të mos besin shumë keq. Ndonëse mjetet kanë qenë shumë të kufizuara, domethënë se ne atëherë përpiqeshim edhe të kërcejmë edhe në një farë forme thjesht ishin gjëra që janë përcaktuar për një përfaqësues atje. Jemi përpjekur shumë për njerëzit që kanë ardhur, po se zyra ka qenë një farë hinke të gjithë njerëzit nga Kosova që kanë ardhur në Tiranë, në Shqipni, është det, janë për një arsye se për një tjetër janë detyruar me kapërcinë për atë hinkë. Qoftë edhe më taku me përfaqësuesin, kanë thënë një lëvizje e jashtëzakonshme e njerëzve. Ka pasën biznesmen të caktuar cilët kanë shprej edhe në atë kohë, kanë marrë besa për kujdeset njësa njerëzë, ne kemi qurë shpesher në për biznesmen të arnë që t'i kujdesen për 4-5 veta aty është që jenë, t'i fusin punët e tjera dhe me thonë që t'ngojnë për kujdesen dhe t'yne. Përfaqësia më vonë filloj pak të rëndohet nga numri shumë i madhi njerëzë dhe halëve të mëdha që kishë sidomos, mas dyndjes, mas ikjes nga Kosova të grupit të njerëzve që ishin marrë me mbrojtjen. Strukturat e mbrojtjes që kishin filluar të krijoheshin që në kohë në 92, kur janë qenë ende në Kosovë, njerëzit e tjilë një moment caktumë detyruan që të braktisin Kosovën dhe u ndodhe në Tiranë. Unë do të veqoj me përzemërsi, absolutisht me përzemërsin matë madhe dhe grupin kryesor të përfaqësuar nga Anton Kola, i cili mas kontributit jarë zakonshëm në kohë dërtlisë demokratike të Kosovës në kryesi, qender, u ishte detyruar që të ishte në Tiranë. Edhe aty ka pas kalkulime nga matë ndryshmet, me thonë nuk është krejt ajo që e kalkulime për rrugë caktume, në kryesia, kjo përfaqësia ka pas marë
një ozim nga qeveria që një shumë e caktuar për ata njerëz të paguajt dhe atë shumë e kanë marrë për çdo muaj. Më vonë, më thonë, ka ndodhur pak a shumë një përpjekje për të instaluar në mërënda në zyrën e përpasisë Kosovës me ndikim. Më të fuqishëm edhe këj grup, unë pikrës këtë dëzogaj, nuk ka pas direktivat të tjera që mundet të tjera dhe kam qenë mjaft kategorik, më thonë, se këtu zyra përpasisë Kosovës, më thonë, është zyra përpasisë Kosovës dhe kjo funksionon vetëm në kuadrë të urdhrave që vinë nga presidenti Kosovës dhe nga kryeministri Kosovës. E kom thonë në disa herësh, nuk një asnjë urdhër tjetër. Preferimi nga kryetari, nga presidenti historik Ibrahim Rugova, në përmjet njerëzve të afërt e tij ka qenë që të jemi të kujdeshëm dhe të rrim bashkë. Kjo është e vërteta në përfaqësinë e Kosovës, më thonë që unë si përfaqësues të jem shumë i kujdesshëm dhe shumë i afërt dhe i mirëkuptueshëm për grupin atje. Që prapë është një shenjë i rëndësishëm që duhet thuhet sepse ata njerëz atje nuk kanë qenë krejt që është thotë dikush kryen vetë, që kanë nikë, kanë pasin i preferim. Më thonë, bile, preferim të fuqishëm sepse presidenti ka qenë informuar për e grupë. Adnan Merov, si shoku edhe miku im, i madh, nga kondi i përkujdes së madhe të presidentit, sepse në jetën private na nuk kemi pasur asnjë lidhje këtu të shoqënore të fuqishme, po jam shumë mirë njohës sepse ma ka mundësuar takimin sa po kanë ardhur, dhe më thëmë bile se jam informuar në dërtakimet e para me diken dhe Tiran, kam shkuar dhe i falenderojmë për dekurit tash presidentit Rugova, që më ka pritur shkëllqyshëm dhe nuk ka dashur që të hapë taj problemë shumë, sepse problemin e ka konsideruar të zgjidhur. Masa ti takimi, kërë më përshëndit me tem, ka thonë, duhet me mbashdu me punu. Edhe është informu që onë atër është veqë isha kaluar në gazetën e Rilindja në Tiran, e cila absolutisht ka bërë punë të madhe në Tiran, kujtë që funksionin e kemi realizuar mirë. Unë jam tepërmi njërës qendrës dhe njërëzve rrëth afer presidentit që dhe mi e kanë tërguar konsideratat mira, me kanë pritur mirë, gjë që kjo u pa dhe mas luftës, kur unë i pak kontestushëm era dhe si kandidat për kryetar komune në Fushë Kosovë, që është kaftin e veçantë. Skender Zoga e shë Ibrahim Rugovën në një takim në Vlëshqice, ndjesin e asaj kohë? E të mërshme, e pas pjegushme, tragjike, sepse, më thonë, me gjithat e ekspozimi nga jo, dalin me fotografit e caktume që dihen, unë kujtë që një pjesë e adhuruzve, dhe se i adhuruzve veç të i Ibrahim Rugovës, po të një ideje caktume, kanë qenë të nënitur dhe s'kanë pas koment. Edhe nuk besoj, edhe në media në sana, ata njerëz janë pa koment, kanë heshtur, s'kanë... Shumë shpejt mendoj që pastaj kemi fillu më shtiru nga i, se fillun me dalë informacionit e caktume, filloj më ditën edhe, më thonë edhe opinioni filloj pak më relaksu me po që nuk mund të rathtoj qaq shpejt edhe qaq plus rrethonave në cilat ndodhen, a unë për të pystash ty. Për mu shumë rëndësishme dhe me thonë pse shqiptarë në Kosovë dhe gjithë kundërshtarët e Ibrahim Rugovës, se kjo ka të bëjt prikisht në tytash, në atë takim o shkru një letrë. E qëta letrë e kemi ledzu të gjithë. Po pse s'jën ka e përmendin më kur atë letrë edhe hoqen nga përdërimi? Sepse nësë ata analistët e mirë të Ibrahim Rugovës e kanë ditë formën e shkruarit të ti. E kanë ditë edhe presjet e ti. Kërkon në botë, dy njerëz, papuqishëm totalisht, gjveshën nga gjdo loj, në shku të një mish ngrënës, të një parandor i egrë, të një nëron, dhe me dalë, prej aty, me një letrë të ti, kjo është e befasus. Kjo është heroizmi juaj, për mu. Është heroizmi i atyre dy njerëzve, plus kur kam dëgjuar komunikimin që kanë pas, sepse i Ibrahim Rugova ka komunikuar me të gjithë, si me fëmijët e vet, si me vëllezërit e vet. Edhe mendimet e mëdhoj ka komunikuar se sot. Më thonë për mua ka qenë kjo, mbetet ju ta thoni. Edhe detalet e tjera, sepse më thonë është mirë, ajo letër më thonë me gjithatë është shumë interesante dhe ai takim është shumë interesant. Me detalet, sepse aty ju s'keni bon luftë, s'keni shumë mes. Megjithatë, ish bashkëpunëtor të Rugovës, nuk kanë ndajtë që, disa nga mbrenga, disa nga ambicje, disa nga pozita dëshakece, kanë folë fjallë të ndryshme, kanë organizu takime, marri mandatesh, këto farë të sajesa, si që, disa kanë qenë matë përmbajtën, disa kanë qenë matë kulturorë, që shë spikon të dhe zoga i në njërë thjeshtë. Vetë fakti që në gjithdo takim të mundshëm një person që ke mujtë me najtën një kotë saktuar, kur janë nda nga e ke pas që me najtë dyherë ma shumë se që ke najtë takimin e parë, dhe kur nuk të ka bo, jo i mërzishëm, po gjithmonë të ka shtu etjen, ne atë qështë kanë dëgjuar,
me atë qësht ka për i dhe me atë qësht ka për cilë. Kujtë që është blera e parë e fuqishme njerëzore e ti. Dë, unë, njerëzit thonë, lësime nga më ndryshme, po në thëmë se ka qenë njëri më i ndishëm i mundshëm, i cili ka ditë me të ndëgju, mos me manifestu dhimbjen që ose vendimin e ti. Pjerë po e ka regjistru, sepse në momentet saktume ta ka thonë atë që ti a ki të rëgu 5 vjetë ma parë. Në me thonë, nuk ka qenë njëri, hajtë, po ka qenë shumë i angazhuar me gjithçka që ka lëvizur. E dyta, a thëmë, intimisht, kur kom ardhë në vokretori komunës dhe kom po takimin e parë, aj ka qesh do gëzus, gëzimin në matë matë mundshëm që bo në kretor komunës, që tash ti da tjeti do të me leviz, me pas adin, të gjithë një që kemi bashkënu, Adnan dhe tje dhe onë, jemi te për mirë njohës, për formën e stimulimit, afërsisë, këshillave, kritikave, të gjithë shka që ka bo ndaj nesh, edhe së dhe kësaj ditë, unë jam te për mirë njohës, edhe sinqerisht, më thonë, në atë kohë kur ka qenë gjallë, nuk kam menduar kësisoj, po tash mendoj që ka qenë i shajtë. Te presidenti Rugova kanë pas vendin e meritum edhe më shumë se që kanë meritu të gjithë ata që kanë desh me punu. Gjitha kohë. Mirë po, e kanë pasen edhe lehen e përheshme me shku kur dënë, qështë dënë. Sepse qashtu kanë shku shumë personalitetit që i ka desh të i Ibrahim Rugova dhe që i kanë desh një kohë. Pas taj, janë da dhe s'janë mo, s'janë taku kur më Ibrahim Rugova, sot e kësaj ditë. Them që detyrën e Adnan Mirovcit, unë e konsideroj për njerë mrapa i Ibrahim Rugovës shumë transishme, sepse të qëndrosh apër një presidenti me njohje botënore, një personi që në botë në momente të caktume ka qenën maj dokshmi, maj pashmi, veç me e qu, veç me ofru në ato mjedi se ka qenë shumë shtirë. Kështu që unë të shprej mirë njohje në time prej antarit Lizë Demokratike të Kosovës, prej qytetarit, për punën që ke bërë dhe jam krenuar që kam qenë një bashkëpunëtor i afërt me Ibrahim Rugovën dhe me Adnan Mirovcin. Falenderoj shumë për dokumentarin që ke rrek, falenderoj shumë për librin që është si çdo libër tjetër është hapi i parë dhe them që Adnan Mirovci, domthonë, mosht ka bën punë të mirë. Të kisha lut që ka përcë çdo mundësi të vetes për të thonë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën kushdo që të jetaj. Sepse kjo na vlen. Në hap me Rugovën. Një titull i jashtë zakonisht i qëlluar, i kuptim plot, sepse në fakt i Adnan Mirovci ka qenë hap fizikisht Mras Rugovës gjithmonë. Po edhe si dëshmitar i afërt i ngjarjeve, edhe unë kujtoj që edhe për aspektin kështu publicistik, është shumë domethënës. Skënder Zoga e ke dashur Ibrahim Rugovën? Në shpirt. Në shpirt. Dhe me shpirt. Traptoj pak emocionë. Po bukur, në është letën të rataj. Së prish punë. Pse Skënder Zoga e kur të përmendet, përmendet një njeri, një bashkëpunëtor, një njeri devotshëm, intelektual, po dhe një njeri skaqmërisht i devotshëm dhe për Ibrahim Rugovës? Dashonin për Ibrahim Rugovën nuk e kom marrë në rrugë. Është e imja, e kom kriju vetë. E jo mi lidhëm vetë, me moshën më të pjeku njështë, gazetari informuar, profesionist në Kosovë, kërkush nuk më ka imponu, dhe me thonë, nga vetë kjo pak, gjithë shka kom shumë originale të shpirtit. 700.000 herësh, dhe me thonë, me gjithë dhe argumentet këqia, unë prapë e du, dhe me thonë, se Lemo, që është i përsosën, që ka qenë maksimalisht i kujdeshëm, gjithë shka ka pasë të mirë. Unë jam shumë krenuar që i kam shërbyrë, e di që s'ka mund t'i shërbej shumë, sepse kam qenë edhe kaktar, nështë edhe i herë pasirë shumë edhe i trazirëve të caktume, dhe me thonë, jo, shumë i urt, jo, shumë ka herë bukur gjak në zetë, ose në moment të caktume, eskë të zipë, e të tjera. Po, të gjitha to ka qenë shumë të sinqerta, një mjerë njësë për krejtë atë që më ka dhanë, absolutisht, sepse gjithka prej lizëm, prej 23 djetorit 1989, mrapa, unë e kam nga Ibrahim Rugova. Nëse jam i burri mirë, jam nga Ibrahim Rugova. Nëse jam burri keq, jam nga Ibrahim Rugova. Nëse kom fitu, jam nga Ibrahim Rugova. Nëse kom humbur, jam Ibrahim Rugova. Edhe, sinqerisht, e kam thënë edhe një herë për shtur, në momente shakash, të gjithë mujnë me ikë për Lizë Demokratike të Kosovës, veç Ibrahim Rugova s'munët me shku, se e ka sa ju. Po, me bo me ndodhë që kjo, pa ndajte një vetë mbra, pa ti nuk e lo. Këtu që jam shumë krenor për krejt ato që kam njohë, që kam po dhe që, thonë, se e thatë, pse? Pse, sepse ka qenë njerëjo i te për i madhë, njerëj shumë i dëshru. Adnan, unë jam krenuar për atë që kom punë kërë ka qenë gjallë, po jam së diga që me punu shumë më shumë, me bo shumë më shumë, tash për zdekun.
Jam, nuk e di po si mund vin mesazh, po më marr një mesazh edhe si vdekun i tiun e prap vazhdoi. Jo më bile shumë më shumë, shumë më kam ngulë se atëherësh. Gjithmonë, do të thonë kjo është punë e përfunduar. Faleminderit që ndezur. Shikues të nderuar, nuk mundemi pa komentue lotin e Skënder Xogajt. Kur ne intelektual i kalibrit të ti e qet një lot jashtë, dine se shumë lot këti gjatë jetës i kanë hyrë brenda dhe si kemi pane. Kur është në pyetje Ibrahim Rugova, Skënder Xogaj, lotët që i qet me krenari dhe i qet me një ndjenjë të veçantë ndaj ti, sepse jam dëshmitar i ndjesisë së ti ndaj Ibrahim Rugovës. Edhe intelektual e mëdhaj janë njerëz personal, janë individ si Skënder Xogaj. Po e përmbyllëm edhe këtë emision duke ju lënë me një kolazh të veprimtarisë se këti njeri të devotshëm, këti njeri ju shumë të dashur nga publiku dhe një njeri i cili nuk është temë e vlerësimeve të ngushta dhe prononcimeve të kësia nga dikush. E kogja fështirë është sot me gjithë një njëri për cilin nuk mund të gjesh as një fjalë të keqe. Ky është Skënder Xogaj. Shikues nderuar edhe këtu po e përfundojnë këtë emision duke i lënë pashtu me një kolazh fotografish që fletë për periudhën e Skënderit dhe t'ju rikujtoj se emisionet fakte i keni në kanalin e televiziv Klan Kosova dhe vetëm këtu të haneve në ora 22 dhe reprizat të marte, po ashtu emisionet i keni në YouTube, në kanalin fakte me Adnan Mirovcin që shumë herë jam duke ju thonë shqiptarve në Kosovë, subscribe, në Gjermani abonirën i thojnë, bonen e abonirën, nuk ju kushton asgjë, vetëm me këtë ju do të informoni për përmbajtjet e emisionit. Mirupafshim.